Pas barazimit dramatik 1-1 ndaj Dinamos në Kupën e Shqipërisë, vllazniari kthen fokusin te kampionati, ku në javën e 31 ta Bisnes Superiore do të përballet me Teutën e Loro Boriçi. Në konferencën për mediat, mbrojtësi bosnjak Jasmin Çeliković u shpreh optimist për sfidën e radhës, duke theksuar se skuadra është e përqendruar për të marrë 3 pikët dhe për të vijuar garën në krye të renditjes. Pa sigurno da će Po sigurisht ka me kënë një neshje e vështirë për këtë neshje me Durrësin. Teuta është një ekip shumë i fortë, por edhe kanë edhe disa lojtarë që ne mendojmë që do t'i përgjigjene dhe do t'i shfrytëzojmë këto defekte që kanë të lojtarët dhe inshallah do marrim fitore. što lakše pobjedili. Ndërkohë java 31 ofron edhe përballje të tjera interesante ku spikasin sfida direkte mes ekipeve që luftojnë për objektive të ndryshme në renditje si Elbasani Partizani, Flamurtari Vora, Byris Dinamo dhe Tirana Ignatia.